أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلندريم تكون الله عز وجل صلوات وسلام محمد صلى الله عليه وسلم. الإجراءات تشكر تكالورا pas përfundimit të mësimit dhe leximit të Kuranit. Pra kemi folur për kushtet e imanit, besimit apo disa prej tyre. Dhe nga drejtësia e Zotit xhallahu ala absolute është se Allahu këtë botë e ka lënë meydan se kush do të punojë punë të mira e kush do të punojë punë të këqija. Nga drejtësia e Zotit xhallahu ala është se do të vjenë dita e gjykimit, dita e llogarisë, edhe të japim llogari se kush çfarë ka vepruar. Do shpërblehet i miri për të mirën që e ka bo, do shpërblehet edhe i keqi për të keqen që e ka bo. Dhe kjo është nga drejtësia absolute e Zotit Gjellewala. Prej kushteve kryesore të imanit besimit është besimin e ditën e gjykimit. Zotën, ata të cilët nuk i nështronë Zotit, nuk falen, ata të cilët Allah i në rojë tërsisht të mohojnë këtë fetë bukur, këtë kryuës të gjithësisë, Allahun Azza wa Jall, ata kanë probleme me besimin e ditën e gjykimit se logjika e atyre e mbrapsht nuk ia kap se pasi që trupi të futet në varr dhe të kalbet të na ringjall Allahu Azza wa Jall. Por Allahun çdo gjë është e lehtë. Andaj më e lehtë është, edhe pse të gjitha janë të lehta për Zotin, më ringjall trupat prej varrave se sa pra me i kriju nga dheu. Kjo është drejtësia dhe fuqia absolute e Zotit e Xhelaluha. Për të arsye Allahu ka thënë: "Ara'ayta alladhi yukadhibu bid-din, fadhalika alladhi yad'u al-yatim." Tha Allahu, a ke pa atë i cili çohet peshë edhe mohon ditën e gjykimit? Edhe ai që mohon ditën e gjykimit, pastaj është më lehtë për të me bëj gjunah edhe mos më jushru Allahut Azza wa Jall. Sa ai realisht nuk e pranon se një ditë ka më dhënë llogari për Allahut për çdo gjë që e ka bëu, fjalë apo vepër. Për të arsye dobësia dhe mosbesimi ditën e gjykimit e shtyn njeriu me u çupesh edhe me bu gjunahe. Për atë arsye takimi me Allahun ka më ardh. Dita e gjykimit do të ndodh. Kur do të ndodh atë din vetëm Allahu Azza wa Jall. Dhe njerëzit pra që bujnë keq dhe që bëjnë trazira në tokë është se ata kanë defekt kryesor me këtë çështje. Kushtin e 5 apo kushtin e 6 të imanit i besimit. Ul yawmil akhir, pra kushti i 5 i imanit i besimit që ka ardhur në hadithin e pejgamberit alayhis salatu wasalam. Dhe kush e mohon këtë çështje, ai nuk është musliman. Pra duhet patjetër me pranuar se ka jetë varrit se do të ketë llogari për Allahu Azza wa Jall, do të ketë ringjallje edhe kështu më radh. Dhe këtë Zoti xhallahu ala na ka argumentuar në shumë vende në Kur'an. Për tyre tha Allahu Azza wa Jall: "Inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha lituzza kullu nafsin bima tas'a." Dita e gjykimit tha Allahu do të vi me siguri pa pikë dyshimi. Mirë pa Allahu thot, unë mbaj të fshehur atë ditë, nuk e din kush kur është momenti i ditës së gjykimit dhe secili do shpërblehet para Zotit xhallahu ala për atë çfarë ka vepruar. Fa men ya'mal mithqala dharratin khayran yarah. Wa men ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Kush e ka bën një punë të mirë, sa do vogël të koftë, atë ka më gjetë dhe ka më shpëlbur për të. Por njëkohësisht kush e ka bën një punë të keqe, sa do vogël të koftë edhe atë apo për të ka më dhënë llogari për Allahut Azza wa Jall. Pastaj tha Zoti xhallahu ala prap: "Inna sa'ata la'atiyatu la rayba fiha walakinna aktharan nas la yu'minun." Me të vërtet në sulën Hajj, dita e gjykimit do të vijë. Në tes ka dyshim se ka marrë dhe gjykimit. Kështu e ka caktuar Allahu Azza wa Jall. Walakin ne ekthera nasi la yu'minun. Mirë për shumica njerëzve nuk e besojnë një gjithë të tilë. Për të arsye jonë shumica njerëzve në devijim, jonë fetë pastër në islam. Për shkak se nuk e besojnë ditën e gjykimit apo dalen për Allahu Azza wa Jall. Gjithashtu tha Allahu Azza wa Jall: "Ja ju në nasu të ku, Rabbekum, inë zelzelet e saati, shejun adhim." O ju njerëz, friksojni Allahut Azze u Gjell, nga se dridhja e orës, arja ditës e gjykimit, është e vërtet dhe është një ngjarje gjigante.
është gjikë ngjarje e rëndë, për të syje, ka ditë kemi pa njerëzit, o të rënëse sukera, o ma humbi sukara, sukurse me qenë të dehur nga frika kësaj ditë edhe nga denimi i Zotit Gjelluala, edhe pësa ta sionë të dehur, mirë po, sjellit e tyre duken sukurse me qenë, pra të dehur, për të syje, pra se me fillu dita e gjykimit, pra do të ketë dridhje të tokës, i dhe zulzilet il ardu, zilzelehe, وخرجت الارض اثقالها الله كازبس سبيشال një sure zelzele e cila tregon se para kiametit do të ketë dridhje gjigante tokës dhe do dalë çdo gjë pra nga toka pastaj njerëzit do të pyesin se çka ka ndodhur dhe çka është duke ndodhur kështu ka urdhëruar Allahu azza wa jall pra arsye mos mendon dikush që me vdekje merr përfundon çdo gjë por me vdekje fillon dita e ahiretit për besimtarin dhe besimtarin apo njerin apo gruan qoftë me besimtar apo jo besimtar. Për arsye vendbanimi apo varri është vendbanimi përkohshëm për njerëzit. Do të vjen dita nesër pra kur do dalni për Allahut azza wa jall dhe do të ketë tre pyetje njeriu në varr. Do të pyetet me Rabbuk, wa ma dinuk, wa ma nabiyuk, kush është Zoti jot? Kush është feja jote? Edhe kush është pra pejgamberi jot, besimtari i cili ka jetuar me Islam, i cili ka adhuruar Allahun azza wa jall do të përgjigjet me gjutë lehtë. Rabbi Allah, Zoti jem është Allahu Azza wa Jall, pejgamberi jem është Muhammedi alayhis salam dhe feja ime është Islami, kurse jo muslimani apo hipokriti nuk do t'i ja përgjigje këtyre pyetjeve. Për këtë arsye Allahu Azza wa Jall na ka lajmëruar në Kur'an që duhet ta besojmë fuqishëm Zotin Xhellahu Ala edhe t'i besojmë kushtet e imanit, i besimit. Ka thënë Allahu në surën Nisa: يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل أيو بسمتار بسوني اللهم بيغامير السلام لبن شو كازبريت الله عز وجل ذا لبن برا شو كازبريت قرآن برا ذا لبن شو كازبريت مهارت وما يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسوله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا أي تلي أمهن الله عز وجل i mohon melekët e Allahut azza wa jall, kushti tjetër i imanit, kushti tjetër, i mohon pejgamberët e Allahut, i mohon librat e Zotit xhelleu ala, ditën e gjykimit, ai më të vërtet ka lajthitur dhe ka humbur shumë larg pra në apo nga rruga e drejtë. Për ta syje atë ditë gjykimit, njerëzit do dohen dy grupe. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Një grup do të shkojnë në xhenet me lejen e Allahut azza wa jall, do të jenë të lumtur. Edhe një grup do të jenë në xhehenem, wa amma alladhina su'idu fa fil jannati khalidina fiha. Ata të cilët janë të lumtur do të jenë në xhenet përgjithmonë. Allahu na bëf për tyre. Wa amma alladhina shaqu fa fi an-nar. Pra ata të cilët do të jenë të humbur, të mirë do të jenë në xhehenem, Allahu na rujt. Fath Allahu azza wa jall. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ya laytani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laytaha kanat al-qadhiya. Ma aghna anni malia halaka anni sultania khudhuhu faghullu thumma al-jahima sallu. Ai të cilët do të jepet libri nga ana e djathtë, kësaj radhe nga ana e djathtë Allahu azza wa jall. Për ishin ajetet pra për librin do të jepet nga ana e majt, pra ku tha Zoti xhelalu ala, atij të jepet libri i veprave nga ana e majt do të thot asukurse të mos ishte ki libri jam. Edhe se mos, sikur se mos ta kisha ditur llogarin time, sikur se të kisha qenë i vdekur dhe mos të kisha qenë pra i ringjallur, për shkak se do të jepet libri nga ana e majtë dhe do të dënohet me dënim të rrugë nga Zoti xhelleu ala për shkak mos nënshtrimit të tij. Ata që nuk jo kanë nënshtruar Allahut azza wa jall, vend qëndrimi i tyre është xhehenemi. Pastaj do të jepet edhe libri nga dora e djath të njerëzve, grave, burrave, të cilët kanë qenë të nënshtruar ndaj Allahut azza wa jall. فاما من اوتي كتابه بيمينه فيقول ها ام اقرا كتابي اني ظننت اني ملاق حسابي فهو في عيشه راضيه في جنه عاليه قطوفها دانيه كلوا واشربوا هنيئا بما اسلفتم في الايام الخاليه اتي تسجل دوت ياب ليبر غانا ديوث الله عز وجل اي دوت دريتوت نيرز نام اكزيمت مال يا لزون ليبرين تام ورتيت ان كام تشين بيندور سي دوت ياب لوغاريا يم ليت. Kështu ai do të jetë i lumtur në xhenet të lartë, frutët e të cilit do t'i kap let. Njerëzve të tillë do thuhet ju bof mirë, hani e pini pra që
keni punuar dhe vepruar ditët e kaluara sa keni qenë në dunjo. Kjo pra mund të ilustrohet me shembull, sikurse nxënësi apo fëmia i cili kur ka përfunduar gjysmë vjetori, pra shkon te familja e tij, ai i cili ka pasur notat e mira dhe e merr tefterin, e merr librezën e notave dhe gëzohet, edhe e çel librezën e notave para babas, nanës, familjarëve, farefisit, ja shikone regjistrin e notave të mira, të mia, e kum di që ku me kalu me 5, e kum di që ku me kalu shëmbullor, shkëlqyshëm, e bën këtë ngazim i madh. Kusa i cili ka pas notat e dobta, ai vjen kok ulur para shtëpisë, para familjarëve, para të afërmëve, edhe munduat maksimalisht me emshe. Pastaj të ndodhin shumë gjëra, peshorja veprat mira, ura siratit, haudi, edhe pastaj do të vendoset pra më përfundimisht se kush do të jetë në xhenet edhe kush do të jetë në xhehenem. Tha Allahu azza wa jall, fama in kana min al-muqarrabin farihu wa rihanu wa jannatu na'im wa amma in kana min al-mukaththibin ad-dallin fanuzulu min hamim wa tasliyatu jahim. Fa Allahu kështu ai që janë pra nga më të afrit me Allahun do të ketë prehje, knaci dhe do të ketë dhuntit e panumër të xhenetin e Allahut azza wa jall. E nëse është nga pra nga njerëzit e të djathës, do të përshëndetet paqe për ty nga njerëzit e të djathës. Mirë, por nëse është nga përgënjeshtruesit e humbur, do të gostitet me ujë të vluar nga xhehenemi dhe do të përcellohet në zjarmin e flakruar të xhehenemit. Edhe pastaj Zoti xhelewala pra do t'i vendos në xhenet një grup, pra ata që kanë merituar xhenetin edhe grupi që janë në xhehenem. Dhe xheneti është vend qëndrimi për hershëm, pra i besimtarve. Aty do të ketë pra fruta, do të ketë lumej, do të ketë gjërat e cilat syri si ka pa, do të ketë gjërat që cilat veshi nuk i ka dëgjuar, do të ketë gjërat që asmenja e logjika e njeriu e shëndosh nuk mund t'i ketë menduar. Lilladhina ahsanul husna wa ziyada. Dhe kjo është vetëm për ata të cilët kanë punu punë të mira, kanë jetu si musliman, kanë lezu Kur'an, kanë falë namaz, për ta do të ketë mira në xhenet, edhe do të ketë shtesë. Pra shpërblimi i xhenetlive do të jetë edhe ujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira. Në sura al-qiyama kjo është shpërblimi kryesor, pra do të jetë shëndritja apo ndriçimi i fytyrës të tyre, dhe kjo shëndetje dhe ky ndriçim vjen për shkak se ata shohin Allahun azza wa jall, Zotin e kësaj gjithësie. Kurse zjarmi i xhehenemit do të jetë vend banimi i mohuesve, i atyre që janë rebeluar kështu Allahu sa kanë qenë në dunjë dhe kanë vdekur në këtë gjendje të keqe, gjendje muhimi. Për ta do të jetë xhehenemi, e ku do të jetë vend banimi i keq, do të kenë ujë të vluar, therra të xhehenemit, edhe gjëra shumë të trishtueshme. Pra kjo ishte në pika të shkurtra, pra besimi në ditën e dhe kjo përfshin vdekjen, jetën e varë, vendbanimi përkohshëm i besimtarit deri në ngjallje, dalja para Allahut azza wa jall, llogaria e xhenetit, xhehenemi, peshorja, haudhi, sirati dhe të gjitha këto çështje duhet që ti besojmë ashtu siç ne ka lajmëruar Allahu azza wa jall. Dhe muhimi i këtyre gjërave do thot muhimi i fesë dhe dalja nga Islami, kurse pranimi i tyre do thot se ti je besimtar apo besimtare muslimane. Allahu na vëftë jemi me iman të fortë edhe të vdesim faqe bardh dhe të na begatoj Allahu me mirësitë e xhenetit. Ayati mosimiru, alhamdulillahi rabbil alamin.